Do të flasim për shumë çka sonte, por tregom qysh nisi Vera dhe qysh po vazhdon deri në këtë pikë. Po gjithë produktin je duke shumë bukur, edhe ri kështu si je. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Shumë mirë, un mashallah falenderoj Zotin dhe falenderoj gjithë ata që na kërkojnë. Edhe ne kemi qenë në misione të tjera, ju e dini edhe vitin kaluar. Si vjet ja është duke shkuar shumë mirë, edhe prej datës një kurik si jemi ndalur, çdo ditë pikërisht edhe sonte jemi në Bujanovc, darsëm, po e gjeta pak kohë që të jem misafiri juaj. Keni qenë më i zëshmi në kohën e pandemisë, në mesin e më të zëshmëve sa i përket organizimeve, dasmave dhe gjithçka tjetër. Madje në një kohë e di me patë mbaj intervistën që patë të mbaj në dasma, kështu që besoj i lumtur që ka nisë edhe janë aktivizu të tërsisht. Jo, unë duhet të kërkoj falje publikisht, sepse isha gabim atërë, sepse nuk duhet të ketë dasma në atë kohë, sepse pasi nuk e disha rëndësi diçka derisa nuk usmua vetë, dhe kur usmua unë vetë edhe usmuntën, kam pas rastë dhe familia ime, familjarët e mi kanë qenë të smuar nga ky gripi që është gjithë përfshirës botëror, edhe aty e pash që vërtet është qenë ka diçka është serioze, dhe unë jam vakcinuar, do më thënë në muajin mars, vakcina e parë, dhe në muajin prill, vakcina e dytë, moderne, dhe kështu që për mua është diçka rregull, po edhe kam thënë edhe për si vjet, derisa nuk vakcinohen pikërisht deri 30% popullata, unë do të këndoj, sepse e di që nuk është rregull që prej një personi të smuan edhe shumë të tjerët. Kjo. Se nuk e besove paraprakisht lab? Nuk e besova, sepse nuk e besova dhe mund të them që edhe kjo është biologji, nuk është diçka që është nga Zoti, po është nga njerëzit, është të programuar, dhe tani edhe kjo, unë nuk kam marrë sot me bisedu për këtë temë, po pikërisht hinëm këtë temë dhe bisedojmë. Edhe kjo që po del edhe delta, kjo është programuar, unë në janar kam dëgjuar që do tjetë kjo, sepse kjo është që t'i forcon njerëzit, që të marrin me forcë këtë vakcinën, sepse do tjetë nga shtatori, sepse unë jam në shtëcisë Israne dhe kam gri kartën Amerikane, se performoj dhe kam fituar dhe kartën Amerikane, kam performuar shumë në Amerikë, edhe do toja që nga shtatori për mi forcu njerëzit, për me marrë vakcinën këtë, edhe do të ketë masa për seri në Evropë, ajo është e ditur që moti, sepse do të hinë lokale, edhe restorane, do të ketë drejt vetëm ata që janë vakcinuar. E prandaj. Shtu në faktë është duke ndodhur në Gjermani, nëse nuk gaboj veç ka fillu një gjë e tillë. Qysh po kalon në përdosma? Qysh është atmosfera në përdosma? Njerëzit po duket janë duke e shiju shumë, përshkak se...